Në tensionin hidrocentraleve në pegun jorë bënd shpërgonat, por Genc Rulli ka refuzuar të ja përgjigje këtyre pyetjeve fare të thjeshta në lidhje me këtë koncesion. Kush e ka marrë të drejtën e ndërtimit të këtyre hidrocentraleve? Cilat janë arsyet që i keni prishur disa herë në mënyrë të paligjshme garat për dhënien e këtij koncesioni? Pse Agjencia e Prokurimit Publik dhe avokati i prokurimeve i kanë gjykuar procedurat e ndjekura në lidhje me këtë koncesion si tërësisht në kundërshtim me ligjin? Dhe pse Genc Rulli ka refuzuar që të zbatoj vendimet e këtyre dy institucioneve? Zoti Ministër, cila është arsyeja që ju i keni kërkuar qeverisë nisjen e një praktike të re për dhënien e koncesionit, duke ja mbivendosur këtë praktikë asaj të mëparshme? Zoti Ministër, cila është arsyeja që ju keni propozuar akordimin e një bonusi pikësh një kompanie të caktuar, e cila më parë asgjë nuk ka marrë fare pjesë në garën fillestare për marrjen e koncesionit?